nave të lodhshme pune, erdhi fundjava, pra jo do të kaloj shumë shpejt, ndaj përpiquni që të qetësoheni në maksimum. Bëni një plan, jeni të zënë gjatë gjithë javës dhe kur më në fund vjen fundjava, e vetmja gjë që doni të bëni është asgjë. Fatkeqësisht është e pamundur që të mos bëni asgjë, kështu do të përfundoni duke e shpenzuar kohën në mënyrë jo të fryqme dhe më pas ta gjeni veten duke pyetur se kur do të përfundoj java juaj e ardhshme. Prandaj, për këtë qëllim është e nevojshme të bëni një plan të të gjitha gjërave që doni të bëni. Për shembull, nëse doni të bëni shopping, një shëtitje në park, apo nga liçeni, një udhëtim të shkurtër në plazh, zgjidhni diçka dhe çojeni deri në fund misionin tuaj. Largoni të gjitha pajisjet teknologjike në fundjavë. Kjo është ndoshta një nga gjërat më të vështira për të bërë, por bëjeni. Organizoni një pasdite jashtë shtëpisë ose qytetit. Për të bërë një pushim ndryshe nga e përditshmja, nuk është e nevojshme të shkoni në fund të botës. Mjafton të gjeni një vend të këndshëm për të kaluar aty gjysmë ore ose një orë larg shtëpisë. Ideal do të ishte një piknik ose një shëtitje e bukur me të gjithë familjen. Lexoni një libër. A keni lexuar gjithmonë disa faqe dhe më pas jeni shpërqendruar? Bëni një nder vetes dhe lëreni të përqendrohet tek libri që dëshironi, të cilin duhet ta kishit lexuar kohë më parë. Mbushni mendjen tuaj me historinë e librit dhe fithni fjalët sikur ato të jenë fokusi juaj i vetëm për atë moment. Bëni aktivitet fizik, mjafton të bëni qoftë edhe një ecje me hap të shpejt, do të ndiheni me një herë shumë më mirë. Kjo gjë do t'ju ndihmoj që të hiqni mendjen nga rutina e përditshme, shtëpi, makinë, zyrë. Për këdhelni veten, bëni një banjë të nxehtë, mbusheni atë me erë të mrekullueshme, disni një qiri dhe përpiquni të relaksoheni. Shkundeni veten nga depresioni të dielës. Mbase ju ka ndodhur shpesh që të trishtoheni shumë kur mendoni se e shtuna kaloi shpejt dhe se pak orë ju ndaj nga e hëna e lodhshme. Luftojeni këtë duke bërë diçka argëtuese, por të qetë, si për shembull, planifikoni një darkë intime. Kini parasysh, edhe planet e të tjerëve janë planet tuaja. Ndaj mundohoni të kuptoni se si mund t'i përshtatni ato me tuajat. Fundja argëtimi nuk kalohet vetëm. Fikeni kompjuterin. Në fakt këtë nuk duhet ta merrni si një këshill, por si një urdhër. Interneti nuk ndalet asnjëherë së qeni aty. Ndaj bëjeni ju hapin e parë, duke e fikur atë për të shijuar një ose dy ditë largjetës virtuale.